Por do i shtoj një të dhanë dashsulos. Në vitin 2013 të dashu gjyetar dhe 12 Balshi prodhonte 100 gjer 150.000 ton dhe dy. Pra, po të shtojmë dhe importin, konsumi në aftës ishte rrëth 700.000 ton dhe qarkulloni në vend. Po sot, ku janë? Sot, ministra në raporton këtu, naftën tranzit për në Kosovë dhe në Serbi, si naftë që hynë në Shqipëri. Pësni pak, këta përfaqësues drejtësisë, çfarë ndodhi me zyrtarin më të lartë të drejtësisë që u regjistrua? Nga policia se kërkoi 500.000 euro për të afruar gjyqin në gjykatë të lartë. E dhanë të gjitha media. A ishte ky Metani apo Sadushi? Këte nuk mund ta gjejmë. Po pse? Sepse ata në media ja hidhin njëri tjetrit, por e sigurt është se njëri prej tyre ishte.